Sot në WhatsApp do të flasim me një mjeshtër drurin, tek zveçant e them drurit. Ai në fakt ka bërë mjaft punime, por më shumë ti njihet me njërin nga ato. Është një anije e cila sot shërben si restorant. Për punën e vet do të na tregoj zoti Gafur Ibrahimi, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Më intereson të di si e fillove këtë punë me dru. Puna me dru është materialet natyrore, më pëlqejnë si materiale, edhe gjithmonë shprehi dëshiren mi shtin përdorim ato. Edhe vazhdimisht insistoj që njerëz të përdorin materialet natyrore për punë. Kështu që aty këmë shfrytëzu mas shumë të drunin, për materiale. Do të flasim edhe për drunin edhe për punë të tjera, cilat i bën, por të dimë më përpara është profesioni juaj kjo punë? Profesioni është ndërtimtaria në përgjithësi, mirë po materialet natyrore i kam ma shumë pasion. Ju afroj njerëzve mundësi, ju afroj ideje për mi punu ato, së dhe janë matlira dhe janë materiale tradicionale që në përndorë me shejkoj, edhe në trojë tunë, apo dhe gjithku në botë. Dhe kjo është ajo që më tepër të kanë nxitë, fakti që janë përdorur këto materiale, druri, sidomos në njërë tradicionale gjatë gjithë kohës dhe të futët në përdorim për sëri. Po, gjithsesi, druni do të mu përdorë vazhdimisht për shkak që janë material natyror, gjitha materialet natyrore janë shumë më të shëndetshme se materialet sintetike, kemikalit të ndryshme, edhe vazhdimisht do të me insistu që mu këthy materialet tradicionale. Është më letë punohet me këto? Po, sigurisht që është më letë edhe është më lirë, se sa të gjindë në gjithë në rrëthneve, levërdia dhe ekonomike edhe rrujtën e shëndetit. Janë dy elemente që ja vlenë me përdorë materialet natyrore. Ju në fakt punoni në ndërtimtari? Po, në kam një ndërmarrje ndërtimore me vllazën dhe punojmë ndërtime të larta. Mirë po, rastësisht, këtu tania nëse për lidhë me biseden, aty kemi bisedu me pronarin, aje ka gjithë një pronë dhe më ka kërku ide për me se shka muj me ba. Edhe unë ja kom prezentu një ide se shka muj në të moralizu, e kom skicu ata, masa ne i kemi hi veprimit dhe kemi punu. Regjia, nëse është mundur të shojmë edhe disa pamje, në disa fotografi, që shihet tania ndërtuar, është bërë aty në vend? Po, është bërë në vend, është kjo pak që di se shumë njerës kanë pytë prej ka ka ardhë. Jo, është bërë në vend edhe bile është bërë në ujë. Dhe më thonë është punu në ujë ashtë, pa u zbraz ujë. Ka marrë shumë kohë për të punu kjo një? Një a 5 mujë dhe ti ka marrë po një a 5 mujë. Punë intenzive? Së mujë me thonë shumë intenzive, për shkak që unë preferoj mësë me punu shumë shpejt, me punu ma nga dalë që me nru idejnë, me orë nëj motiv ma interesant, thjesht me pas kohë pak, me pas apsin që me mujtë me realizu dishka pak ma veçantë. Me qëfar loj druri është punuar? Po, thjesht me të regu aty dru ka pak, se shumica është e punune me metal, është e përforcune në ujë është me beton, mëse ne është konstruksion metalik, edhe përmi vazhdojnë të nëjë prapë me metal, mirë, për të në mbulluhët. E mveshur me drunë? E mveshur, jo, nuk është e mveshur me drunë. është e mveshur me shtes druni, po përfundimisht është e mveshur me një lamarin që emiton druni, për shkak që ndryshmëris, që me mujtë me pas jetë gjatësimat madhe. Dhe pos kësaja një, me të vërtet duhet kesh motiv për të punuar dhe përmende që i do materialet natyrore, ke bërë punë të tjera atë kësaj natyre? Kësaj natyre kam punu edhe një restoran në Ferizaj, dhe pe aty o fillu ideja. Mirë po ajo ka qenë si përfaqet tokës, do më nuk është në ujë, edhe kom po që po tjetë në ujë do të ketë shumë ma shumë rëndësi, do tjetë shumë ma interesant. Bile aty për materialet muret i kam bo me kasht, me dujt kashtës. Edhe ka qenë interesant për njerët kërë kanë po se shka po ndohë këtu në midis qytetit, po
po punohen muret me kasht, ndryshën nga betoni, po unë e preferoj edhe kashtën, sepse është shumë termoizolus, edhe nëse ruhet për lagështis, aja është jetë gjatësinë e kohët pa fund. Pra mund të themi që ti e do më tepër materialet cilat qenden në natyrë? Sigurisht që materialet naturore janë edhe materialet ekologjik. Absolut, edhe filozofia ekologjike, po ato materialet që i ka qu Zoti në atë vend, tash na mundohemi, njerëzit mundohemi me ndrru vendet. Për shembull, shpesh në Brezovicë, atje ka shumë materiale të mira natyrore, bile është edhe një guri shumë i veçantë, mirë po shumë pak njerëz e kanë përdorur ato. Ai rrin më së mirti me venin, për shtatën me ambientin, me pamjen, me gjelbrimin, me krejt ato, por njerëz e kanë përdorur pak. Këto me kasht janë preferohen gjithë botën, për shembull vise malore, edhe janë termoizolues të mirë dhe kostën e ndërtimit e kanë të lirë. Po të na nuk kanë një alon për drejun, shpresoj që spaku një shtëpi për vete do ta bëj dikon minimal, edhe do ta me dru dhe kasht dhe guri. Guri, dru dhe kasht. Bile është shtrenjtë kjo? Jo, është shumë e lirë, është shumë e lirë. Kur të flasësh për to, ti e përshtypin që është e lirë, sepse gjendet. Absolutisht, është shumë e lirë si material, edhe puna është shumë e lirë, nuk kushton shtrenjtë, apo se nuk është punë e veçantë. Edhe efekti kryesor është në fund, përfundimisht që është material natyror dhe është shumë e shëndetshme. Njerëz të mëdhaj, unë kam dëgjuar David Beckhami ka kalu pushimet me një kasollë, më i me që na thjesht, lirë më i me që kasollë. Mirë, ndoshta është mërzit nga luksi. Po, sigurisht edhe i ikë materialeve, jo i ikë materialeve sintetike, materialeve kemikaleve ndryshme. E përkundër punës e bënë në ndërtimtari, prapë promovoni ndërtimet ekologjike nga druri, kashta, guri. Sigurisht, gjithmonë. A ka kërkesa në Kosovë që... Ka kërkesa, por nuk janë ashtu theksume, sepse unë mendoj që duhet njëherë me kalu qëtë fazën e marrës mundje ndryshme për kemikale, mësa nëjna vinë njërës të vendisu. Gjitha ta që kanë boni kapital, atëherë fillojnë me mëndu dhe për shëndetin. Edhe në qatë moment, atëherë i përzgjellin edhe materialin cëllat kanë me jetu. Për në rrëshë kur barkë i thotë, së punë me menu njëre, së punë në astrune. Me siguri keni edhe planet e tjera, ndoshta ide për punë kësaj nature që janë biletash kompost, edhe oferta kompost, kam oferta për me punu, e kam një paka shumë gjajshëm, një kompleks në Bujanovc, është një zotëni atje që do në me punu, e masën e kam edhe një investitor suedez, që edhe është interesuun, për pas që halos kemi ranë lokacion, se lokacionit du të me pas do karakteristikat veçanta, që me mujtë moralizu, thjesht du të me pas uj, lokacioni, rjedhjet ujt, sepse rjedhja ujt jep gjallëri venit. Edhe besoj që në tarme du të realizohen edhe këto. Mirë pa dha të, vazhdimisht përpunohet, investitorit gjitha të para që i fiton, është interesu me investu në mi investu vazhdimisht edhe mi rritë kapacitetet. Do të ishte dhe bukur. Unë ju falenderoj shumë, zotë Gafur, juroj suksese në punën tuaj. Falenderit edhe juve. Promovojeni ekologjinë. Gjithçysh.